La vajzën e saj 13 vjeçare duke vdekur për të shkuar në pap, arrestohet nëna 45 vjeçare. Nëna 45 vjeçare e cila la vajzën e saj 13 vjeçare duke vdekur në divan për të shkuar në pap është burgosur për 3 vjet e gjysmë. Sharon Goldie, 45 vjeçë, nuk arriti të kërkonte trajtim mjekësor për vajzën e saj Robyn Goldie. 13 vjeçarja vdiq në korrik të vitit 2018 pasi pësoi një ulçerë në stomak. Gjykata pasi zbuloi se një javë para se ajo të vdiste, adoleshentja u përpoq të mjekohej, por e ëma e ndaloi. Goldie u deklarua fajtore në një seancë gjyqësore të mëparshme për keq trajtim dhe neglizhim ndaj vajzës së saj. Ajo e pranoi se nuk i kishte siguruar vajzës së saj ushqim, veshje ose ngroje të përshtatshme, duke e goditur atë dhe duke lejuar atë të pinte kanabis dhe alkool. Duke dënuar atë në një gjykatë të lartë të ulur në gjykatën sheriff të Edinburgut, sot, Lord Beckett i tha Goldit se ajo tregoi mizori të konsiderueshme për një periudhë të zgjatur dhe tha se nuk ishte asnjë alternativë ndaj dënimit me burgim. Sa do i vështirë të ketë qenë sukses, kujdesi, vajza ju nënshtrua një kalvari të tmerrshëm neglizhence dhe trajtimi të keq nga vete e ëma për një periudhë të gjatë. Kishit para të mjaftueshme për të siguruar ushqim për vajzën tuaj, por ju zgjodhët të bleni alkool dhe kanabis në vend të ushqimit të duhur. Gjykata zbuloi se Robyn kishte qenë rënd një javë para vdekjes së saj dhe deri në 24 korrik ishte e zbet dhe dridhej. Voglushja kishte nevojë për një ambulancë dhe mjekim të menjëhershëm, por nëna e saj refuzoi. Ajo gjithashtu refuzoi ofertën e një shoqeje për ta dërguar Robyn në spital me një taksi. Në 25 korrik, Robyn ishte në kopësht duke i kërkuar një fqinjë që ta ndihmonte të merrte një ambulancë dhe duke thënë se ajo nuk mund të merrte frym, por përsëri zonja Goldie ndërhyri dhe e mori përsëri brenda. Në 26 korrik, ditën kur Robyn vdiq, Lord Beckett tha: "Vajza juaj kishte dhimbja të pasdite, ju i dhatë asaj një ilaç kundër dhimbjeve dhe shkuat në pap. Në kohën që erdhët në shtëpi, ajo u rrëzua në divan, por ju dhe shoqja juaj shkuat në kopsht për të pirë një pije, sepse koha ishte e mirë. Ajo ishte e vdekur një orë më vonë. Unë mund t'i them Zotit se nuk ka asnjë dënim që mund të shqiptoj kjo gjykatë që do të jetë më i madh se ai që ajo po vuan tani si rezultat i veprimeve të saj, vdekjes së fëmijës së saj."